Mirë, kjo ishte deklarata e kryetarit të Partisë Socialiste, njërësh kryeminist i vendit Edi Rama për rritjen e pagave. Do diskutojmë pikrisht për këtë gjë me kolegun Fatos Çoçoli si çdo të premte. Përshëndetje Çoçoli, faleminderit për pranimin në studio. Faleminderit për ftesën. Sa do të rritet paga dhe kur fillon dhe sa punonjës përfitojnë? Ke shumë të drejtë, janë për nis nga e fundit, po? Janë rreth 85.000 punonjës të administratës tonë publike, pra punojës janë në nivel specialisti që kanë pagat pak më shumë se sa paga minimale, por nuk kanë pagat e një drejtori apo të një, le temi, niveli shumë të lartë administratës publike. Këta numërojnë rreth 85.000 nga 135.000 punojës të administratës që ne kemi sot në RTIL. Dhe së dyti, duke filluar nga një prilli, pra realisht kemi më shumë se një muaj e 5 ditë, ka filluar efekti i rritjes së pagës. Pavarësisht se neve në ditët e para të majit, ditët e para të majit nuk e kemi marrë, plasë gjithinje për këta nga 85.000 punojës e administratës në RTIL, ende nuk e kanë marrë rritjen. Kjo rritje do të vi pak më vonë, pse arsyen e shpjegoj dhe kryeministri, kur tha që duhet një ligji parlamentit. Me qënë se ligji ende është duke u debatuar, ka shkuar nga qeveria, edhe për para prilit, pra në fund të marsit, i bie që efekti të ketë, si tu ashtë, efekt prapa veprues duke filluar nga një prilli. Pavarësisht është ajo dita në qik emocionale, është e vërtet, edhe pse është një prill, nga një prilli do t'i marin ose në maj, që i bie në fillim qershorit, ose në qershor që i bie në fillim të korrigut. Pra, kjo është periulla që parashikohet që të 85.000 punojësit e sotëm të administratës publike. Sa është rritja e qershorit, për shumë? Po, është e ndjeshme, mesatarisht flitet për 130.000 lekë të vjetra, pra 13.000 lekë të reja, mesatarisht rritjen në muaj. Në qofë se kemi parasysh që kemi edhe rritjen e prillit dhe majit, i bie diçka ke pagaj 13, do më thonë në qofë se mere 3 muaj rjesht, në qofë se të gjithë rritjen punojësi e merë në fillim të korrikut. Që që është rritje e fort, e kemi thënë dhe më për para në RTIL, që janë shumë miliona, qindra miliona euro në lojë që shpenzohen, pra bëhet fjalë për rreth 380 milion euro në vit, fond shtesë vetëm për këtë rritje. Rritja është e ndjeshme, do të shikojmë edhe ke grafikët që kemi përgatitur, është realisht e dukshme për qytetarin. Dhe edhe po të shkosh në administratën publike, pritshmëria është pozitive, po të pyesësh. E njëjta gjë është dhe vlen në Çoçolin fal, edhe për mjekët, mësuesit dhe punonjësit e rendit? Po, atyre u ka filluar. Pra, u ka filluar. Që po, që në ditët e parë të majit kanë marr pagën e rritur të muajit prill. Pra, ata cilët s'u ka filluar që ta marrin në qershor janë vetëm administrata. Po, po, nuk është se janë pak, sepse 85.000, po, jo, janë pak. Nëse flasim për është vërtet një skuadron, ta quajmë kështu, i familjeve shqiptare që do të ndihen më mirë ose në fillim të qershorit ose në fillim të korriku. Në varësi të kur kuvendi që ende po debaton shumë fort, do të miratoj edhe pagat e 2-3 kategorive të tjera që po diskutohet tani për të rritur. Po në të rësi, pagat rriten dhe do më tënë, dej në korrik të vitit të arshëm, duke që ka shumë ko, po muajt ikin shpejt, i bie që gjithë se cili nga punojësit administratës, që ka një pagë, rreth pagës mesatare, përmëndëm me dhe shifrën, i dashën e tilë do të ketë të paktën 26% më shumë para në duar në momentin kër do të marri rogën mujorë. Pra, mesatarisht, thënë ju, me rritin e prilit, shkon 32.000 lekë më shumë. Sepse do marrësh dy fishin. Pra, do marrësh edhe rritin e prilit, edhe rritin e majit. Dhe në qofë se e merë në qershor. Në rrasë se e merë... Sa shko në korrik, për shumëll, të dyja të rritjet e pagave mesatare, dhe në korrik 2024, kemi një grafik që... Po, i bie rreth 28.000 lekë që në qofë se... Dhe grafiku nëmër 3. E shikon me pagën, diçka më shumë se paga minimale, që është rreth 50.000 lekë të reja, i bie të kesh një pag të 13, situash në mundësit e tua. Në rrasë se flasim pasaj për gjithë gjysmën e 2 të vitit, atëre paga e 13, që vëndet e zhvilluara e marrë në fund të vitit. E kemi regjia tabel nëmër 3, lutëm, të dyja rritjet e pagës të 2024. Paga e 13, kalon pasaj në 2 pagat 13. Këtu duket, si tuash, lëvizja e pagës me ato kohë që ne diskutuam në RTIL. Pra, në rrasë se e kemi në fillim të qershorit të këti viti, i bie që pagat të jetë
22% më shumë. Pra 1/5 e atyre parave që qytetarët të punësuar në administratën publike me roga rreth mesatares, do të marrin më shumë në qershor. Në rast se e marrin në korrik, është dy fishi, sikur se e shpjeguam. Dërsa, për secilin qytetar, duke filluar nga qershori ose koriku i vitit të ardhshëm, 2024, pra, i bie që të marri gati gjysmën më shumë në korrik të vitit 2024. Kjo është një rritje që s'ka ndodhur ndonjëherë dhe mund të themi që edhe në nivel të rajonit nuk është se vendet të tjera të ngjashme me ne, qoftë Mali i Zi që ka nivel shumë të lartë. Ja, ti shohim se kemi dhe i grafik, mos gaboj, për po, aty mund të krahasojmë veten, po, aty mund ta krahasojmë veten, pra tash ti jemi të parafundit. Është e fundit Kosova, jemi ne 66 ne kemi lënë 1000 lekë reja i bi diku aty me si thua raportin Kosova e sotëm. Kosova pagën mesatare bruto e ka bruto. 575 euro. Po, e ka më të ulët në rajon. Ne tani shkojmë 602 euro. 602 euro i kemi tani. E kemi tani, e kemi tani. Në rast se flasim për qershorin kur të marrim pagën e shtuar, sa, po pra, duke filluar nga prilli, ti e ke me 22% më të rritur. Çfarë do thotë? 22%, po. E 602 eurove, ty të del diku aty tek 725 euro. Po prap pas Maqedonisë që kemi, ë? Prap ngelim të se shiko, më përpara kemi qenë shumë më ulët. Ka ardhur në rritje sidomos nga 2022. Bosnia më çudit, 893 euro. Bosnia është një rast më vete, sepse ka ndodhur diçka, kanë marrë shumë të ardhurat si ekonomi nga vendosja instalimi i parqeve eolik, kanë investuar në zgjuarësi, po, dhe me qenë se këto parqe, pavarësisht se ishin me licencë private, kanë sjell të ardhurën në ekonominë e Bosnjës, kanë rritur, sidomos gjatë vitit 2022, ndjeshëm pagën mesatare. E kanë patur më të ulët se sa Serbia, pra e kanë patur diku aty ke niveli i Maqedonisë, me njëherë kaluan në vënd të parë pas kësa rritje të ndjeshme që atë dojnë. Tani nuk pritet në një rritje ndjeshme nga këto 4 vëndet që janë për para neshkë. Po, aty ke përzidhur diçka ti nga gjitha këto dhëna që ke nga informacionet. Në korrik 2023 thua, nëse vendet e tjera nuk rrisin pagën mesatare, Shqipëria ngjitet në vendin e parë për pagën mesatare. 2024. Pra se jemi 2023, në korrik të 2024-s, duhet jetë lapsus dhe kërkojmë pjesë për pjesën e asaj, pasi ishte korrik tani prandaj. Jo, flitet për korrikun e 2024-s. Ne shkojmë 900 euro sa e ka deklaruar qeveria që në rast se nuk e rrisin të tjerët, qoftë edhe Bosnia e Hercegovina. Ne jemi të parët, padyshim. Ne i bie të jemi të parët, por po, proporcioni dhe që diçka do të arrisin, kështu që do jemi aty mes parëve ta quajmë. E pra se edhe të tjerët besoj do bëjnë një lëvizje. Sigurisht që diçka do të rritet. Pse? Sepse arsyeja kryesore është që inflacioni i lartë nuk është vetëm tek ne, dashur ndërtit. Inflacioni i lartë pra suficiti të ardhurave ekstrem, po, me sa diun, për shkak të rritjes që bëri. Kjo është shumë e vërtetë. Mali i Zi, edhe po të shkojmë tash ti, të shohim qoftë Podgoricën, qoftë Budvën, vendet e tjera, pikat e tjera turistike, ka turist shumë më tepër se ne. Pra, neve jemi duke e rritur, por jo aq sa ata. Kështu që gjykoj se paga mesatare e tyre, pa tjetër që deri në korrik, nuk do tjetë kjo që është tani 885 euro. Isi, lajmi mirë është, sidomos për administratën, sepse në pritës vërtetës, në fakt, në një pjesë të mirë të administratës, ata cilët kanë dhe barën më të madhe, sepse ne kanë me pakat e minimale. Shqipëri ka dalai nami bëhet shef në administratë, por nuk është e vërtet, se dikush duhet punoj aty, kupton? Me shumë sinqeritet, para sa të vija këtu tek ty, është një specialist i zotit, nuk dua t'ja përmendas se jemi në as pozicionin, po tha, tani ndihem dinjitos. Pa dyshim, e meritojnë. Nuk kam nevojë, po, nuk kam nevojë, dua të respektoj veten dhe familjen time me këtë pagë që po më rritet, nuk kam nevojë më të shikoj çfarë mund të gjej diku. Dhe nga njëherë ti e di edhe është një ngasje për të shkar keq, për të gëlltitur atë lugën e famshme të Çorbës. Kështu që gjykoj se paga gradualisht po kthehet në nivele dinjitoze për punojësit tanë në administratën publike. Po e ndjek sektori privat, kjo është një lajm gjithashtu i mirë, dashur Nertil, me shumë kontakte me sipërmarrës dhe ata i kanë në planet e tyre, sidomos në gjysmën e dytë, edhe privati, ja? Po, por edhe kjo është një por e madhe që ka të bëjë me nivelin shumë të ulët e euros që për fat keq, për faktin që do kemi një sezon turistik shumë mirë. Do ta diskutojmë këtë te euros se kisha dhe dje dhe javën e ardhshme ashtu sepse do ta trajtoj, ta prejtoj sepse është qetësim sidomos i eksportuesve ka një rrugdalje. Qeveria mund të ndihmoj, po do të flasim ndoshta javën e kaluar. Okej, okay, Fatos Çoçoli, të falenderoj shumë për gjitha këto informacione me detaje dhe nëpërmjet grafikës që na i shpjegove.